Importi barnave dhe produkteve farmaceutike shënoi vitin që lam pas vlerën më të lartë në një dekadë. Sipas të dhënave nga Instituti Statistikave, gjatë 2021-shit u blen nga jashtë më shumë se 31 miliardë lekë ilaçe e produkte të tjera. Por dhjetori i marrë më vete shënoi një tjetër nivel të pa arritur asnjëherë më parë në 3 dekada. Sipas Instat, muajin e shkuar u importuan produkte farmaceutike në vlerën e 3.9 miliardë lekëve. Shifër kjo më e larta që pas viteve 90. Pandemia në përgjithësi, varianti Omikron e gripit stinor në veçanti, janë ndërshkaqjet kryesore të kërkesës së lartë. Sidomos kohët e fundit me variantin Omikron, që është një variant më i lehtë i Covidit, kuptohet që prej vetëm pjesën e hundës të fytit, pak kollë, gjendje rrufe, pak temperaturë dhe kuptohet që njerëzit e kalojnë në një gjendje më të lehtë, gjithmonë fokusohen më shumë te pjesa antigripale. Farmacistët tregojnë se blerja disa kategorive të barnave, madje përfshirë dhe antibiotikët, është kthyer në kulturë për shumë pacientë. Vitamina C, zingu, vitamina D, laktoferina dhe bromelaini, të gjitha këto ishin një boom, do të thosha, në momentin e parë. Dhe njerëzit paka shumë sikur u imunizuan dhe sikur u mësuan, tani u bë paka shumë si edukat që në këto periuda, sidomos periudat gripale të ndryshimit të sezonit dhe në këto periudë që kuptohet këto variantet e reja të Covidit, njerëzit gjithmonë fokusohen më shumë të thonë më mirë marrim diçka parandaluset. Kjo konfirmohet edhe nga vetë qytetarët. Tentuar që edhe pa rekomandim mjekut merrni antibakterial nëpër farmaci gjatë periudhës pandemisë nga Afrika? Po, normal, normal. Kam përdorur. Antibiotik merrni? U marr ndonjëherë kur shoh që kam në një gjë që shkon aty brenda me. Sa ka zgjatur trajtimi me antibiotik në fillim kur? 5 ditë, 6 ditë. Dhe si keni marrë, sa herë në ditë nëse e kujtoni paka shumë? 2 herë në ditë, në drekë, në darkë, ose mëngjes, mas buke, pas buke, këta më antibiotikët. Ndonë se për farmaceutikën, por rezulton si periudha e artë, për qytetarët, blerja e barnave dhe produkteve të tjera, do të thot më pak para e më shumë kursim në shpenzimet e tjera.